për të mos folur për të gjitha ato që ju paraqitën këtu dhe për të mos ju lodhur me këtë pjesë, sepse e rëndësishme në këtë moment është kuptojmë që ne jemi në një periudh kur sfidohemi nga një gjë shumë më madhe se ne, që është një presion i inflacionit luftës. Dhe ne kemi vendosur që të bëjmë çmos, dhe kjo çmosi është një sforcë jo e vogël për të mos lejuar që goditja e çmimit të energjisë të vitë këtu. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që në faturën e energjisë 20% i paguajnë familjarët, 80% e paguajnë shteti. Që po të llogarisim për një moment që një pjesë e këtij 80% që të vitë familjarët, atëherë është marrje fryme serioze. Po ne nuk mundet dot ta zhbëjmë komplet këtë gjë.